Sot përfundon afati për arritje të marveshjes mes partive politike mbi pakon zgjedhore. Në tavolin u diskutuan zgjedhje të ndryshme, votim me shenjat të gishtrinve, zgjedhje me listat të hapura, pastrim të listave aktuale të votuesve. U përfolle dhe për arritjen e numrit të deputetve të diasporës. Numri 1 i opozitares LSDM Zoran Zaev deklaroj se pritet një epilog pozitiv i bisedimeve. Zaev theks në vendosit e këqëshja për votuesit e diasporës për të cilë tha se vota e tyre deri tani është fituar nga vëmëroja në përmjet lobimeve të ndryshme. Para takimit u paraqiten edhe lehtësuesit ndërkombëtar, ambasadori holandes Peter Van Hoyt dhe ambasadori Bashkimit Evropian në Maqedoni Ajvo Raf. Të dy shprehen optimizëm për përfundim të këtij cikli të negociatave. Van Hoyt të shkurt para gazetarve tha se sonte duhet të përmbyllet edhe kjo etapë. Pakuja zgjedhore është duke u diskutuar mes katër partive më të mëdha politike konform marrëveshjes së përzhinës, marrëveshje e cila filloi zgjidhjen e krizës politike në Maqedoni. Nëse partitë nuk arrin marrëveshje, nuk përjashtohet mundësia që propozimi për zgjidhje ligjore për kodin zgjedhor të parashtrohet faktorit ndërkombëtar.